çfarë pamje pas kam nga këtu gazi. Gazi gigandi. Po këtu ku shlehtu? Un po mendoj vetëm për merin. Nuk e di, aty është bosh më duket. Oh? Kush ajo më burr? Po. Kush është gazetare? Ajo Biondja. Elnisa. Ai, Elnisa, s'ja mora vesh kurrë emrin, si ka? Elnisa. Elnisa. Po, e kanë bërë kasitet vështirë që mos t'ia themi dot. Nisa, po, thirri Nisa. Ili. Jo, jo, no, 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 no. Nisa më mirë. E kanë bërë kasitet vështirë që mos t'ia themi. Se themi dot atë tjetrën. U vesën e pas kemi këtu, pse e përshëndet andej. Op, bash me gazin. Mua më pëlqejnë këto burrat që vënë larë në mëngjes në dush. E, unë nuk e di për ju, po mua më duke shumë pozitiv ambienti deri tani. Nuk e di si do gdhihemi nesër. Në çfarë ambienti do të çohemi nesër. Për zotin. Sa si kishe menu para praktikisht? Gogol fare gaz, do drejt. Për zotin gogol. Ja se erdhi ky Daja. Na dëgjon Daja, na dëgjon Daja. Pyt gazi, si e kishe vendu, Sara? Sa mirë të rika i rëpë të shambër, mërë gjigandë, mërë o përëndi, mërë. Aja është për gazin, mërë bu. Gjitë larë, gjana. Shiko meri si që. Rike, ta shumë anë foto me kjo. O, jullë. Ajde, mirë. Pa shdo, hiqe e, qa ke posta, mërë, këtë për kryshtë. Hiqer, po me qenë burë heç të shi. Hiqer, hiqer. Ta shumë me, hiqer fare. Në ranë dhamët, më plëmë. Do më shku me po dushët e tje? Shive me break në dorë, shive. E, o, no, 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 mbuloj, mbuloj. Ashtë perandorë. Të të shkrifë. Perandorë, ashtë me break në dorë. Veç mos bje. O, i unë u fletot, prit, prit, së dhe të shumë. Ka fara, ishte. O, përëndi, nuk mund dhe me këta. Po, ti ishtë triu njësë, në basë. O, për zotin, basë e vinë, po. Ku i ti? Qërë mërë të fjetë. Shko me fjetë jetë. Po, për fjetë ti nuk fjetë, ma, gjotë të fjetë. Po, 15 orë, kërë.